Familja Fatonherizit ka autorizuar avokatin Arenit Koçi për tërheqjen e trupit të djalit të tyre, i cili u vra ditë më parë në Serbi. Avokati Koçi tha se sot kishte takime familjare të Fatonherizit, nga ku mori autorizimin. Sot u takova me nënën e të djalit Fatonit, e cila më dha autorizimin e saj. Ai ishte shoqëruar nga vëllai i vogël i Fatonit në zyrën time. Kam filluar më njëherë kontaktet me autoritetet në Beograd dhe jam në koordinim me ambasadorin Jetish Jashari, shefin e zyrës së Kosovës në Beograd. Deri tani kemi përfunduar disa detyra dhe sot kam kontaktuar Institutin e Mjekësisë Legjore, tha Koçi. Avokati ka shtuar se ende nuk kanë identifikuar vendodhjen e trupit të ndjerit. Ende nuk i kemi identifikuar vendodhjen e trupit të ndjerit. Opsionet e mundshme janë Beogradi, Shidi ose Novi Sadi. Sapo të marr informacionin e saktë do të nisem. Menjëherë, shpresojmë brenda ditës së nesërme ose pasnesër. Kam të gjitha dokumentet e nevojshme dhe do të vazhdojmë procedurat, tha Koçi. I arratisur nga burgu i Smregonicës në Kosovë, Faton Herizi, është raportuar të jetë vrarë nga autoritetet në Serbi të premten. Herizi ka qenë kërkim nga autoritetet serbe pasi më 18 korrikësh është raportuar se ka vrarë një zyrtar policor serb dhe ka plagosur një tjetër që aty kontrolli rutinor në Loznicë të Serbisë, qytet në afërsi me Bosnjë-Hercegovinën.